Në një kopsht të vjetër rrinte një pemë shumë e veçantë. Në vend që të mbante fruta, ajo mbante fjalë. Kur dikush thoshte një fjalë të mirë, si "faleminderit" ose "të dua", në degët e pemës lulëzonte një lule e ndritshme. Një djalë i quajtur Leo ishte pak i turpshëm dhe harronte të fliste me mirësi. Një ditë, ai pa se pemëza po thahej. I mërzitur, ai u përpoq të kujtonte një fjalë të mirë. "Faleminderit, o pemë", tha ai me zë të ulët. Papritur, një lule e vogël doli në degë. Leo u habit dhe filloi të përdorë më shumë fjalë të mira. Çdo "faleminderit" ose "të lutem" e bënte pemën më të bukur. Së shpejti, i gjithë fshati erdhi për ta parë pemën më të bukur në botë. Mësimi: Fjalët e mira janë si magji që e bëjnë botën më të bukur.